Të dashur shikues të Fiks në Kohë, jam në Han të Elezit, do takohemi me një ish të burgosur politik, një veteran lufte, invalid lufte, po ashtu. Oda e tij është gjithmonë e hapur këtu në Han të Elezit, bëhet fjalë për bacën Murat Loku. Kemi me dëgju edhe muzikë, edhe kavall, edhe gajde, edhe sharkime çifteli, po shumë çka tjetër, mbi gjitha kemi me dëgju historinë e tij se si mbrojti vendin në këto bjeshkë. Na ndiqni. Po, kur festohet 17 shkurti, është për mu një ndjenjë e madhe, një krenari e madhe, në të cilën populli shqiptar sakrifikoi, nuk po thom me mileniume, po me shekuj për këtë ditë. Secila luftë e ka pas atë idenë e vet, e ka pas për çlirimin e vendit, po po lufta e UÇK-së vnoi kupollën e e gjithçkave. Domethonë tashti ne jemi të lirë, frymojmë lirshëm, punojmë lirshëm, ecëm lirshëm, ti nga Prishtina për këtu ke ardhë gjysë ore s'ka shku, që që domethonë puna, nera dhe respekti gjithve, unë jam krenar, krenar për gjithë ato të cilat i kem bërë, edhe domethonë, ai lufta, lufta frontale përfundoi, po kjo luftë mbijetesë tashti vazhdon. Që nga herët vitet 85-ta i përkrahshmi të gjithë të gjitha protestat, të gjitha ato ishmi në punë për momentin, po kështu që kur erdh viti 90, Vitin 1990, Serbia na i mori edhe kushtetutën dhe qata shka e patëm na i suprimoi. Ne tashti ju bashkum protestave, demonstratave, protestë filloja, po e muj me thonë edhe demonstratë për atë arsye se demonstrata, protesta është deri në vetë, mos mu lëndu, mos mu vra. Mbi në vetë është demonstratë. Kështu që, shyqyr Zotit, Pshtum po pa lëndime jo. Bablok i babës tem ka kon n'luftë n'Jemen. Baba i babës tem n'Pleme, baba em nëpër Jugosllavi atëherë që ishin kon ato e nëpër mandej, domethonë, unë domethonë bon katër breza, po. Katër breza në luftë. Katër breza në luftë. E tashti, pa dhe mos me konë katër breza, unë isha i vendost, edhe ishmi të vendost me kushëri e nipa e mesa e gjithë, si mos me dorëzu shkavit kurse represion të madh ka bo, sidomos në familjen tonë, sepse familja Loku ka qenë, domethonë, që nga herë në shënjestër. Edhe s'ma prun Zoti mu përkul para tyne, e kështu që ke kismet ju bashkangjita radhëve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, edhe pse isha kisha fëmijë kallabllak, gjashtë, krejt vegjël, po nuk um like, domethonë edhe toka më duket si më ngrenke. Thirrke ndoshta edhe toka. Edhe toka më thirrke. Po isha se pa shmiruje këto, pa shmiruje, po me shka kishmi. Mm. Pa ta bon diqish, sikur me konë plak njëqind vjet. O, o, thash, o, ku shko, thash, në luftë, mëre. Tha po i vjetër, thash po pi të vjetërve, ko dyshka, thash e pi të jo, po ma i në veta. A një një pasën. Sa vjet i ki, thash 42. 42, tha ja ku menu 60, po. E qashtu. Ku shkutëm atje, shtab, na pritën që ato shka i shkon, do shka erdhë, na, ku je, ku je Murat, ku je Murat. E nejse biseda që aty na, dyshmi në pika, vëzhgojshmi. Nuk kishmi kush disa armatim, po me qata shka e kishmi, thojsha ishalla, diçka ma pas një Zoti një me, thash, thojsha ishalla Zoti nuk më nuk më nuk më lëshon pa nuk ma merr shpirtin pa pa e korr suksesin çka kam qef. Pa arrit synimin. Pa arrit qëllimin. E shyqyr Zotit se këshire ato thënë lifton vejnë jo kelmeni. Edhe na unë qaty isha i rritun, qaty po shyqyr Zotit Unë sot edhe pse kam këto plagë, edhe pse kam këto dhimbje, edhe pse kam aty, jam krenar me të gjitha. Çka kom arrit. Plagë të luftës i kom pas tri, tri, po një është ma, ma do me thonë se vdekjeprurëse ka qenë, po pa thonë zoti, një plumb ka pas ra këtu, një qëtu në krah, një kish pas ra në xhep qëtu të zemrës, Bile të njoftimin e kam tashti muj me jau tregu. Po, e, e marrim tani, pa dyshim. Po. E nja, aty, kur pata nërë forca të i shifsha, unë ngrishin kom. Unë isha afër, do me thonë, pa ato nuk më shifshin se thash lifton vejnë, jo kelmeni. Ato vishin unë, mu kënaq shpirti ma shkurt. Që aty na kum korr sukses të madh, po vetëm një është çka se këtë tjerë të ishin thonë mercenar. Nja përmenët bile e kam, kush ishte, kush i shkon se, do me thonë me, e, me 26, e, me 2 mars, u konën 10 dhe 11 ora, edhe fshat dhe ku kejtë që ishte ka atina. Po që e kom pas ma rrezik une, se ato u qëshin kom, u ngriqin, une Në shënjestër i kisha se afër. Ato nuk e dishin, ato menojshin që pale kanë të ardhë. Që mi ato më vlla, drogërat, për po im zoti e din. Aty na kum korr sukses fort madh. Këne, që këne si kum pas shpin, vllai që tonë konë, theke, rameti ndjes pas, theke, sa ndime shpit ka shku, ka ardhë, tha habitesh. Tha thëshmi, ketë, ju, ju jeni të vramë, jo ato, ju. Po, thonë zoti, e tashti, kur Isha të nejt ashtu në pozit, pozicion, pe shoh një të ardhë zhagas, me helmet, ai veç sa s'më ka kap, be thonë, unë e qëtoj që ati, veç sa si shumë i manxhi. Thonë, zotit, më kanë shku sytë ku të kom nejt aty. Herë në helmet, veç thonë, pjom, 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 e helmeta që shasi. Masë në, që ati në iko. E kjo plaga këtu të zemra? Kjo plaga këtu, eh, Isha tashti rahat atina, tu, tu menu tashti me qitë bombën. Afër ishte një farë druni. E mu çu në komë në thash vjetin e pagua dhe shpagua dhe mos, s'jam të mërzi. Tu çu në komë, veç ma ka dhënë plumi qëto. Që kom, që kom ka ndalë zorët. Po natë nxehtë nuk ma nuk më merr kurrgjë. Tu dal një 10 metra, si na tu ftoft, tu ftoft, tu ftoft, më kanë marrë shok, kur kom ra me një livadh, më ka lshu. Më ka lshu, domethonë. Mirë Baci Murat, faleminderit shumë për tinguj të kavallit e tinguj të gajdes që besa kemi me dëgju po më duket edhe sharkin pas pak po kisha pas qef prej një veteranit luftës, prej një invalidit luftës, prej një të burgosuni politik, prej një shqiptari edhe me veshje kombëtare tamam. Një mesazh për rininë e vendit tonë edhe një mesazh për krejt ata persona që kanë dhënë gjithçka për lirinë e këtij vendi. Unë së pari i përshëndes të gjithë familjet e dëshmorëve, invalidët, veteranët, ata të cilat kontribuan për çështjen tonë kombëtare, pa përjashtim mërgatën e cila ndau kafshatën e gojës për. ndihmën tonë që na e ka dhonë, se baba një fjalë e theke me bark tund theke nuk ngrehet gishti. Po, unë e falenderoj shumë. Po ashtu edhe mëma Shqipëri e cila priti dhe përcolli luftëtarë të denjë, të, po ashtu edhe të zhvendosurit, ashtu Dibrën edhe Dibra heroike ashtu, nëna të cilët lindën dhe rritën dëshmorë, rritën ushtarë, dëshmorë, të cilët ka edhe sot janë gjallë, të cilët e gëzojmë dhe të gëzojmë lirinë. Po ashtu, përshëndes njashtu juve, stafin. Rinin, rinin që ja baj një apel, nalne pak turrin, mos shkoni fort në vende të huja mu bon, këto nana të ka, ka lind, ka rrit, ka eduku, të ka shkollu, të ka si na ti, me u bo rrogtari gjerman, taj zvicran, taj amerikan, ta pa, pa marrë parasysh dikon. Nali kthej se gjithë këtë gjak që u derdh, u derdh për me e gëzu venin tonë gjithë. Kavalçajniko, Dene bovoj lojtine, Jeve tano Kosova, Je nam ljovo me time, Je nam ljovo me timo, Je naj kaval doj vjaka, Je po bebe doj tojo pa, Je çaj dever gut po jo hajsha. Je çaj dever gut posha, O ne için diye Ve yediriz o sefero O ne şiip tariye Ye pay kavaldan paşo Seçen ravo memiye Ye taşo poşeye O şibtara mesiye.